me rrethin shoqëror nuk hapeshit për t'i treguar atë shëndet. Jo, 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 e donim çdo gjë sekret. Donim të ishim të sigurt ne. Sot e kanë marr vesh, besoj sepse ju jeni edhe në rrjetet sociale apo jo ndani, ndani dot me ta apo ende është pak e vështirë që ta pranojnë si histori? Është shumë shumë e vështirë, shumë shumë e vështirë. Në fillim ishin 80% e njerëzve ishin shumë paraedukues. Tani po shikoj që 80% e njerëzve që ishin para edukues kanë ndryshuar, kanë ndryshuar dhe janë bërë po. Kanë ndryshuar jashtë masa. Ju e mendoni që do të bëheshit edhe në rrjetet sociale kaq viral, pra historia e juaj do të merrte këtë për masa? E thashë pak më parë që nuk e prisja, ama pyesin kush është ky burri jot? Sa vjeç është 38? Po ti 52. Unë thosha ta mami, po shëndime. Nuk e dija që do fillonin para gjykimet. Cilat kanë qenë komentet që të kanë vrarë më shumë? Arsela, unë besoj për një grua është më e vështirë të pranojnë disa komente apo më e rënd apo jo? Jo, komenti, jo, më kanë vrarë shumë se jam edhe shumë delikate unë si njeri. E vetmja gjë që më ka bërë që më ka vrarë në shpirt, që kanë marrë fotografinë e nënës time, që nuk jeton më. Dhe kështë publikuar në TikTok. Edhe bën meme. Është shumë e rëndë. Kjo ishte gjëja më absurde, më... Është shumë e rëndë, në fakt, të përdorin edhe fotografi të familjarëve. Po tani jetojmë në botën e ligë, si jetojmë në botën e mirë në jetë. Është botë e ligë sot. Kjo ishte gjëja më... Mendojnë që e kanë bërë njërës pa njërë, Marcela, po mendojnë që janë njërës që ju njohin dhe e bëjmë për shkak të gjelozisë këtë gjë. Bas. Por për te i kësaj, besoj që i keni te i kaluar gjitha këto vështirësi dhe ju jeni ende në rrjetet sociale, publikoni ende videoja dhe kam kuptuar që ju i keni blokuar komente, ndoshta për shkak të kësaj. Festimi nuk i ka blokuar, unë i kam blokuar. Festimi nuk ka asnjë koment negativ, është e çuditshme. Nëse unë hap komente, do bëhet nami. Do thotë kjo është gjykohet më shumë një grua apo ka të bëjë për shkak të diferencës së moshës sepse je ti më e madhe, se nëse do të ishte festimi më i madh, besoj nuk do kishte. Jo, kam kuptuar këtë që shumicat e grave shqiptare nuk janë të përparuara për arsye të burrave. E ndjejnë veten të ndryshuar. Bravo. Prandaj është kjo xhelozia, sepse nuk e jetojnë, shikojnë një 52 vjeçare që po bën këtë jetë dhe ato nuk e kanë. Dhe mentaliteti tyre nuk te i kalon që të mendojnë, bravo i qoftë. Po. Dua dhe unë të jem kështu. Por jo, nuk mendojnë këtë. Del ajo xhelozia, ajo lëksia, ligësia që ke në shpirt. Komentet janë mëse shumë ti nga gratë, po më thua, apo janë meshkujt ata që paragjykojnë, sepse ti ke arritur të kuptosh para se të mbyllë komentet. Dhe nga të dy, dhe nga të dy. Dhe nga dy anët. Po më shumë fëmrat, mund të them fëmrat, sepse janë dhe me profile false dhe nuk kupton. Po. Ja, për shembull sot para se të vija në emision, u fut një person aty. Un ja ktheva përgjigjen si fëmër dhe më tha, ha, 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 nuk jam fëmër, jam mashkull. Tani ku të kuptoj tani me një emër fëmëre edhe me një profil? Nëse janë profile që mund të jenë... Nuk i kupton. A ka komente që janë pozitive që të motivojnë? Jashtë mase. Kam njohur njerëz shumë të mirë në TikTok. Shumë të mirë. Nuk e mendoja kur, aty ku isha vetëm, nuk e mendoja kur që do kisha shumë njerëz. Pozitiv. Ka njerëz të mirë sa të duash me zemër, që të duan. Dhe. Nërko festimi, komendet i ka pozitivë. Po, po. Se ndodhë kjo gjë festim? Qëfar të komentojnë mësë shumë? Ti qëfar të thonë? Ti është më dhe me trashigime, më dhe njeni shumë të mirë edhe kaqë. Kjo më në komentojnë kështë. Është e çuditshme, janë edhe gra edhe vajza besë që të komentojnë. Po, është vërtet. Që më komentojnë keqë, do të thotë që tani, që po e mendoj, është pjesa me madhe është e fëmrave. Kjo është. Është ajo që tham pak më parë që e kupton, ndoshta edhe ti vetë ke kuptuar gjatë kësaj kohe që ndoshta ajo ndrydhja për të mos bërë veprimet cilat ti deri tani ke patur guximin për t'i marrë. Ajo që besoj shpeshherë mund gjykohet është edhe sa shpejt arritet që të martohesh, sepse ndonjëherë do më shumë kohë, po besoj ju nga nuk do të keni pasur sepse ne na ndihmoi shumë që ishim shok për shumë kohë, gati një vit. Po. Na ndihmoi jashtë mase. Nuk ishim nevojë të mësonim për njëri tjetrin diçka, se ne e dinim karakterin e njëri tjetrit. Pjesa e vogël ishte vetëm që të takoheshim nga afër. Po. Kaq.
Ishim njohitur. Ishim njohitur pas karakterin e tij, ai patimin. Por ju i keni parë këto gjëra në rrjetet sociale nëpërmjet TikTok-ut. Më pas kur u afruat me njëri tjetrin, cilat ishin ato gjeste Marcela që të bënin për vete tek festimi? Më pëlqeu kjo pyetje, se ma kanë bërë edhe në TikTok, edhe po e shpreh edhe këtu. Kur zbrita për herë të parë nga Greqia për të ardhur, ke emocione veti, apo kam vetëm unë? Fakt është histori shumë e bukur. Kur zbrita nga Greqia që erdha në, u takuam në Vlorë. Më bëri shumë përshtypje, si ta them tani në Shqip, më bëri shumë, nuk e di se si ta shpreh fjalën në Shqip, që festimi, më preku, bravo, më preku, se ndonjëherë në rastet e shumta, të më falë se nuk i lidh vetë dot mirë fjalët. Është e kuptueshme sepse ke jetuar 32 vite në Greqi. Jo, po shqipen e di, në rregull. Më bëri shumë ashtu më preku që kam mësuar nga njerëz të tjerë kur takohen, që njihen nga rrjetet sociale dhe takohen nga afër, sa takohen do vendo puthen direkt. Mua kjo gjë më bëri shumë për shtypjet e festimi. Festimi më përqafoi. Edhe më puthi mball. Kjo ishte edhe një respekti. Normale. E dija, e kisha parë se çfarë njeriu çfarë do pastë ka. Ne postatë ditën e parë, apo postatën me një tjetër, çdo ditën e parë. Përqafimi dhe puthja në ball është. Është më romantik festimi se sa ty Marcela? Po. Kush është ai që bën më shumë gjeste? Festimi. Unë jam një që e shpreh, e kem brenda, unë e shpreh. Cili ka qenë gjesti më i bukur që ka bërë? Përveç takimit që në fillim pas ka qenë shumë i bukur për ty. Ky ishte. Po dhe në mballë. Ky ishte. Takimi i parë. Ky ishte. Ka pasur më pas momente që je surprizuar nga festimi, ka vjuar me surprizat, ndoshta edhe me këtë shpirtin e ti romantik? Surpriza më e madhe kur festimi mori vesh që ish buri im nuk do më jepte atë që më takonte. Unë nuk pash largim nga festimi, pash më shumë afirmitet. Dhe kjo ishte gjë shumë e madhe për mua. E kishte frikën se mund të donte për interes? Jo. Jo, nuk e kisha frikën. Jo, nuk e di se si të ta them tani. Jo, nuk e kisha frikën, po kur të ndodh një diçka e tillë. Është e drejtë. Nuk e mendon. Thua që nuk e mendon që njeriu jo të do për interes, sepse do merrte një diçka nga puna që ka bërë kaq vite në Greqi. Por momenti kur dëgjon një diçka të tillë dhe ke njeriu tënd që të shtrëngon, të përqafon dhe të thotë un jam këtu. Po. Është e drejtë. Atëre, ishte takimi i parë edhe kjo diçka, se është gjë e madhe tani që... Po sigurisht, kjo tregon edhe se sa të ka vlerësuar nga ana tjetër festimi, pavarësisht se nga ana tjetër ajo që e bën vërtet shumë të fortë marrëdhënien është edhe kalimi i çdo paragjykimi, apo mungesa e mbështetjes që mund të ketë patur nga njerëzit e afërm për historinë që ju keni. Dua të di tani nga festimi, cili ka qenë gjesti më i bukur që ka bërë Marcela për ty, përveç se la Greqinë dhe vendosi që të krijonte një jetë. Ja, para fare, ti la Greqinë për mua kaq. Të la Greqinë. La kaq vite, la vetëm vetëm për një person, për mua. Edhe më bëra gjithë shka që ne të dy jemi bashkë. A është marrëdhënia siç e kishit menduar? Po, dhe më e mirë. Dhe më e mirë. Besoj Marcela ka ndryshuar jetë, apo jo? E kishëm imaginuar që në këtë moshë do të kishe një marrëdhënie të re dhe do të ishe po kaq e dashuruar? Jo, jo, jo. As më vendi ndërmend mua që do martohesha, as ashtu, ja. Do ndahesha, do vazhdoja jetën time, jo që të martohesha, ja. Ja. Asu se mire parasysh, që të më ndashoesha me një moshë të madhe. Po, zote në njerë bëm mrekullira, nuk e dije si shkon jeta. Mrekullira? E që anë mrekulli marrëdhënien tuaj? Mrekullira? Dëgjoj dhe unë, dëgjoj. Sa po mori një tjetër deklarat Marcela në këto momente. Marcela, si e përshtatur në Tiranë, si e gjen vetën, sepse e këthyër pas kesh shumë vitesh? Shumë mirë, shumë mirë. Si që thash, festimi e bëri këtë mrekulli. Po them dhe unë mrekulli tani. Po e them unë festimi e bëri këtë, nuk ndihem fare e uaj, fare ku jam, jo, është festimi, që nuk më lë asnjë moment që unë të ndihem keq.
Ne folëm në fakt për paragjykimin që vinërit e sociale, po në ambientet e punës apo në rrethin e përditshëm që ju mund të keni është e vështirë. Jo, fare, na duan që të gjithë. Rëndësia që ju edhe dy janë të lumtur, e zgjodhën njëri tjetrin, mbajnë fort njëri tjetrin, kaq. Këto ndodhin vetëm në rrjetet sociale. Jo. Se mblidhen shumë e shumë njerëz në rrjetet sociale, ka të mirë, ka të keq. Përkaq se fshihen ndonjëherë edhe pas profileve që siç e that, edhe ju nuk janë profile të vërtetë. Jo, kur dalën për Tiranë, zgjovën që vete, që të gjithë na duan. Na përqafojnë, na takojnë, na bëjnë. Jo. Negativitet nuk kam parë tek as edhe një njerëz. Më vjen mirë. Ju keni menduar se jeta juaj do të zhvillohet këtu në Tiranë apo jo? Po, në Tiranë. Të bëj një pyetje se besoj që ndoshta për festimin, po edhe për Marcelën mund të jetë dëshira për të patur një familje dhe për të një fëmijë, pse jo? E keni menduar ndonjëherë? Them pa merak. Unë e mora parasysh që mos të kem fëmijë.